Zona e Ranës së Hedhur në Shëngjin, monument natyre, është në rrezik të madh nga rënja e gurve, nga punimet e rrugës Shëngjin-Velipoj. Kompania ndërtuese Gener 2, në përpjekje për të zgjeruar rrugën, ka grryer malin. Gurët e mëdhenj dhe inertet janë hedhur në këtë zonë të mbrojtur duke rrezikuar pushuesit. Specialisti mjedisit Jak Gjini thotë se po dëmtohet një monument natyre i kategorisë 5, ndërsa kërkoi nga autoritetet që të merren masa për mbrojtjen e saj. Aty përveç gjë monumentit një lloj të veçantë që përhek mjaft të vizitorën edhe turistët që shfrytëzojnë pjesën e plazhit të kësaj zone. Shpati në fjalë përfshihet si zonë mbrojtur e kategorisë 5, peizazh natyror i mbrojtur, pra gjithmonë për cilësitë e veçanta që ka të karaktereve fizike, geomorfologjike, por edhe të biodiversitetit, të florës dhe të faunës. Në këtë kuptim, çfarë do lloj ndërhyrje që të bëhet në zona të tilla, aq më tepër një geomonument të kësaj natyre siç është Rana e Hedhur, që është i mirë njohur jo vetëm për vendin tonë, por edhe shumë turistuaj, sa shumë specifik në karakteristika që ka ky geomonument, masat që parashikohen që në organizimin e punimeve në hapjen e rrugës, në zbatimin e punimeve, deri edhe në vendin në shfrytëzim të veprës, janë aq të detajuara në uljen e impaktit që duhet të ketë mjedis, si në ruajtjen e karakteristikave natyrore gjatë gjitha fazave të punimeve, pra cilësit dhe karakteristikave të reliefit, që duhet të bëhet një verifikim sa mai detajuar i terrenit ku kalon trupi i rrugës ose ku duhet kaloj e trupi i rrugës, po ashtu edhe masa që lidhen me cilësin e aerit, me zhurmat, dhe mbi gjitha mi administrimin aty në mbetjeve ndërtimore që mund të vendosën gjatë punimeve për momentin që onë në sheshe të lejuara, dhe pastaj duhet të ripërdoren si për nevojat të kësaj rrugë ose për një projekt tjetër. Gjitha këto duhet jenë të mirë filli të specifikuara në raportit që tashimo kemi përvoj dhe vendin ka përvoj në projektet kësaj natyre të njashme, që e ka emrin në raport i vlerësimit ndikimit mjedis, ku jenë parashtruara në detaje dhe çfarë duhet të merret parasysh në gjitha fazat e zbatimit të projektit. Skandali u bë publik në rrjetet sociale nga pushuesit, të cilët publikuan disa video. Policia ka proceduar në gjendje të lirë në 20 korrik dy punonjës të kompanisë Gener 2 që ndërton rrugën. Burime nga Agjencia e Zonave të Mbrojtura dhe nga Inspektoriati i Mbrojtjes së Territorit në Qarkun Lezhë ka bërë me dije se bashkë me policinë ngritën një grup pune që konstatoi dëmet në mjedis. Materialin e dokumentuar e kanë dërguar në prokurori. Institucionet vendore nuk kanë dhënë përgjigje nëse kompanisë Gener 2 do t'i kërkohet rikuperimi i dëmeve në zonë. Për shkak të sezonit turistik, punimet në këtë rrugë janë ndërprerë, ndërsa ato do të rinisin në muajin shtator.